Lista e hapur është një. Referendumi është një tjetër. Monopolizimi i tregjeve është një tjetër. Ju zotë shë bëhet dakord. Zbatimi i ligjit është një tjetër. Jo, jam dakord. Çfuqizimi i ligjeve klientelistë korruptive është një gjë tjetër. Por pra, këtu nëse ne presim që vetëm një gjë të ndryshojë gjithë realitetin, është gabim, jemi gabim. Ky është gur gur. Ky është një mur i madh. Që ndërtohet me gurë. Kush do të ndryshojë këtë? Po, patjetër. Që do të ndryshojë me gurë kur do qoftë. Ne japim fjalën tani. Tani Rama sot që flasim është në kulmin e kalbit së vet politike, jo sepse ai e pret të kalbet. Në mendjen e tij gjërat funksionojnë mirë. Dhe natyrisht do të mendoj që funksionon mirë. Po punon që të tregoj njerëzve që funksionojnë mirë. Por në thelb ajo që ka mbetur brenda është një sistem i kalbur. Politik, e cili do ta rrezoj vetë Ramës, sepse do të lutuar një partitë më dha, nuk keni qenë ndonjëherë në pushtet. Që ti krijoni bindjen qytetarëve që ju, ha, po të vini. Dim të vjerin. Dakor, po që mund të zgjidhni pra këto gjëra. Tani, keni ju një qeveri në hije, ju si forcë politike që kur të vim do kemi këtë ministër ekonomie. Shiko, ne kemi, shiko, nuk bëhet me një. Pse individualizoni tek emrat e tek. Jo, më jo, kjo bëhet me ide, me koncepte. A ke vizion ti se si zhvillohet ekonomia? A ke vizion ti merri sferat një nga një, sepse jeta e njerëzve është e vërbërë nga sfera të veçanta. Po më mirë, por që këto ide zbatohen duhet të kesh frenë me ekonominë, zgjidhni timonin ku thot ai. Në çdo politikë, në çdo sferë caktuar, ke programin vizionare që zgjidhni në fund. Ne që po flisim, ne që po flisim për diasporën. Lëvizja Bash është 1 vjeç e 10 muaj si parti. Që ditë e partë themelimit, ne kemi filluar ndërtimin e strukturave në diasporë. Me gjithë se nuk ishim në i besim të madhë që do realizohet vota diasporës. Më kupton? Ne kemi një përgjegjës të veçantë për diasporën dhe kemi ngritur në vendet kryesore ku ka shqiptar struktura, janë njerëz si bazan antarët tanë që angazhohen. Synimi është ta kemi në çdo qytet ku ka shqiptar mjaftueshëm. Për ne ka qenë shumë e rëndësishme dhe materialisht diaspora në këtë 1 vit e 10 muaj. Ka qenë kontribusja kryesore në zgjedhjet e 2023, kontribusja kryesore financiare, patjetër shumë e rëndësishme diaspora. Dhe në këtë kuptim, si ne kemi besimin, po me kështu me PayPal ose me llogari bankare. Shkon në bankë aty, jep 50 euro, 100 euro, ai sa ke takatin. Okay. Më kupton? Dhe ne do ta dhe po organizojmë me diasporën, jashtëzakonisht fuqin. Po prapë, shpresa ime nuk është thjesht diaspora. Shpresa ime është tek të gjithë qytetarët e Republikës së Shqipërisë, ata njerëz që duan të shohin përtej këtij horizonti të ngushtë partive të vjetra që vetëm vjedhin, po duan të lejosh edhe diçka tjetër. Se këtu ka her pas here thirrje, si ajo e 2013-s mos gaboj, Mustafa Nanos që tha, le të bashkohen të gjithë qelpsirat, një aleancë e madhe qelpsira që shpëtojnë nga një qelpsirë, edhe na erdhi një qelpsir tjetër. Ku thon, po kjo është akoma edhe më e rëndë, kjo që kërkohet ndaj herë, që bashkoheni ju të gjithë që jeni në opozitë, sepse kjo është aleanca e qelpsirës me njëriun e ndershëm, e kupton? Ku njeriu ndeshur bëhet pis, edhe ai vjetri mbetet ashtu siç është. Më lejo edhe diçka të fundit për sindikatat. Si qelësira ti partitë të tjera? Jo, edhe herë, po flas për ata që kanë pasur pushtetin, mos e gjeroj. Ne kërkuam aleancën me syrin. Jo, të kampin opozitar. Tani kampin opozitar, dy qelësira apo ka sa të tjerë që janë qelësira. Tani edhe herë, nëse ju thoni, bashkohuni me gjithë, po nuk e thon gjithë edhe herë. Nëse ju bashkohuam aleancën me edhe herë, tu tha që të bashkohen të gjitha partitë opozitare kundër Ramës dhe bashkimi të gjitha partive opozitare do të thotë bashkimi i njerëzve të pandershëm dhe të ndershëm. Po mi atëre si do rëzosh Ramën ku e ke Berishën aty, do ke Berishën është loja. Këtu tha, i vetmi që artikuloj bashkimin isha unë, dhe unë qartësova që e kanë thënë të tjerë. Bloku opozitar është si kundër Ramës, ashtu edhe kundër Berishës, por gjithë ditë në media. Ju që jeni edhe kundër Ramës, edhe kundër Berishës, krijoni një pol tjetër politik. E thonë të gjithë ata që janë media. Tjetra. Këtu, për t'u kthyer problemit të oligarkisë, vetëm diçka. Këtu shumica e gjërave bëhen, siç u tha, me drejtë më parë, përmes ligjit. Për shembull, ligji investitori strategjik. Është një ligj që mundson vjedhjen. Po ti nuk ke çaj çon prokurori në momentin që ti nuk kërse ke mesazhin midis oligarkut dhe kryeministrit para se të bëj ligji i investitorit strategjik. Ti e sheh që ai nëpërmjet ligjit vjedh. Ti e sheh që ai nëpërmjet ligjit e jep një leje ndërtimi mbas teatrit të operës dhe baletit dhe bën një kull aty më të lartë në Ballkan. Po kjo është çështje e qendrimit të organizimit politik kështu radhë. E fundit fare për sindikata se kam shumë për zemër. Tani, se unë edhe harroj dhe vetë nga njëherë që jam pedagog edhe i studiues i politikës, dhe nga librat që kam lexuar, kam kuptuar që ka një korrelacion pozitiv midis organizimit sindikal dhe nivelit demokracisë. Ato vende ku ka shumë sindikata, ato vende ku sindikata janë të fuqishme, në ato vende ka dhe demokraci më të fuqishme. Fakti që ne këtu kemi një lëvizje sindikale jashtëzakonisht dobët, provon edhe këtë realitet politik. Unë si përfaqësues i lëvizjes bashkë kam përshtypjen ndryshe nga gjithkusht tjetër këtu edhe më parë se këtu,
Ju thim qytetarëve kur premtojnë votën, ju them vota nuk mjafton. Çfarë duhet? Nuk mjafton vetëm vota, domthonë shumë mirë që ma jep votën, mua dhe Lëvizjes Bashkë. Por nuk më do mjaftoj vota asnjëherë. Vota është e domosdoshme, por nuk është e mjaftueshme. Do duhet që ju, mendimin ton po që e nevojshme, të organizoheni në jetën tuaj sociale. Do duhet që punëtorët të organizojnë sindikata në mënyrë që kur thrasin një protestë, mos u thrasin vetëm qytetarëve, po edhe njerëzve të organizuar. Do duhet që profesionistët e lirë, mbarim mund të bëni protestë, të organizojnë në jetën e tyre shoqërore. Të kemi një shoqatë. Po ky është problemi, pra ata duhet të organizojnë. Pensionistët duhet të organizojnë. Sa më të organizuar të jenë punëtorë, pensionistë, tri profesionistë e lirë. Bujshit, ashtë më fuqi do ketë edhe Lëvizja Bashkë për të arritur atë që aspiron. Ndërkohë që gjithkusht tjetër thotë, më jep votën mua dhe këtu mbaron politika. Më jep votën mua dhe do jem unë magjistari që do i zgjidh gjitha. Ne do themi, po, vota shumë e rëndësishme, por përveç votës duhet më shumë. Duhet angazhim në jetën sociale, aty ku punon, aty ku merë pensionin. Aty ku të dhëmbë si njeri i shkolluar, më kupton? Prandaj them që sindikatat, format e organizimit, në atë që quhet shoqëri, ose dikur ka pas quhet në kohën e Hegelit shoqëri civile, jo në kuptimin e OJF-ve, po në kuptimin e njerëzve që punojnë në një profesion dhe kanë disa interesa përbashkëta, janë shumë të rëndësishme. Kush thot këto janë kot, lere më pasaj të thot, më fal, që po ta sjellim vëmendje nga pozita e një biznesmeni, pa thua tash, un jam biznesmen, po sindikata ç'po duhet në çik të konflikt interesi, po kupton? Dakor, thua që nuk është e rëndësishme, thua që nuk është e rëndësishme. Ti thua, votoni për partinë time sepse mjafton votosh partinë time dhe mbaron me ty me gjëra që nuk thua, po që janë shumë të ngjashme. Pa një herë çfarë? Çfarë nuk them? Lutem, merru. Jo, po të merrem ty them, ti marr fjalët e tua. Dhe ti kthej nga janë në jo nuk kanë nuk janë përparësi, nuk janë thelbësore. Janë dytësore, janë dytësore. Unë mendoj që janë thelbësore. Nuk ashtu. Unë mendoj që janë thelbësore. Janë kotje, dakord me mua që janë është gjë ndryshme nga janë thelbësore? Janë të dorës dytë apo tretë? Ku ta vëmë midis kotit dhe thelbësorës? Ku ta vëmë sindikatën? Mi ku ta vëmë sindikatën? Për mua janë pjesë e thelbit. Për mua janë pjesë e thelbit dhe po ta argumentoj. Madje edhe në studimin që janë pjesë e thelbit. Nga kjo nuk vjen zgjidhje. Po vinë mos e arsye pse nuk ka shumë njerëz në protestë, sepse shoqëria nuk është organizuar në sindikata, në shoqata profesioniste kështu me radhë. Prandaj unë mendoj që doje që të kishte sindikata të mbushje ti pastaj sheshet. Kjo është tjetër po. Po jo, më jo vetëm mbushje, të kishte protesta më. Gjithkusht që thriste protestat kishte jetë politike dhe shoqërore, nuk ka punëdhënës të mëdhej. Po si mos ka punëdhënës të mëdhej? Njerëz të organizuar që të mund të bëhen bashkë aktor, faktor, në fasoneri, presionet e tjera e tjera. Në hotelieri turizëm, nuk e organizojnë sindikata. Po jo qeveria, ma ta vetë organizojnë qeveria sindikata. Por punëtorët ndihen të kërcënuar. Dhe detyra e një qeverie përparimtare është heqë kërcënimin. Që një qeveri përparimtare nuk do i organizojë punëtorët me zorë, po do i thotë punëtorit, kush të kërcënon ty? Në shkeljet Covid punës, kur ti tenton të organizojë sindikat, do ketë pasoja si pas ligjit. Këtë ne e themi, këtë ne e themi, dhe këtë një shëshë zbatushme me ligjit. Po pra po, po që zbatohet ligjit, duhet jetë vullneti politik i atyre që drejtoni inspektoratin e punës, po kupton. Po inspektoratin e punës, për ata që luftojnë evazionin dhe informacionin. Po përpërse dhe këtu të zbatimi ligjit, dhe korupcioni, dhe evazioni, dhe gjitha, kemi qështë zbatimi ligjit. Jam nga fillimi, drejta një pas 2 ore ca, unë jam ende më konfuz se çfarë duan të bëjnë partitë e reja. Nuk e di qartë, nuk e qartësoj. Patyshim që jo. E kuptoj vetëm që këto duan të bindin popullin, duan ta qartësojnë popullin, por në fund nuk shikoj ambicie agresive, është term jo i duhur, por ambicie të fortë për të marrë votë që prodhon pushtet. Pasi në fund të gjithë shprehim apo ekspozojmë problemet në këtë vend, shumica të cileve janë të asti karakteri që nuk i zgjith, as prokuroria, as denoncimi, as protesta, as sindikata. I zgjith politika. Dhe politika i zgjith duke ndryshuar pushtetin, dhe me pushtetin e ri ti shfuqizon mekanizmat administrativo ligjor që prodhojnë korrupsion, dhe vë në jetë idet e tuja më demokratike dhe më transparente. Por që ta rrish këte, duhet shkosh ke pushteti. Unë këtu nuk shikoj ambicie apo një lloj objektivi të qartë që unë apo ne duhem të vimë pushtet. Unë këtu shikoj një përpjekje për të thënë kush është më i keq, Rama apo Berisha? Të heqim këte apo të heqim këtë të parë? Apo të heqim të dy prej tyre? Çfarë do të konceptoje ti me ne që të ishim të gatshëm për të marrë të pushtetin që ti thua. Domethënë si e mendoje ti se do ndodhte? Jo, unë shikoj të gatshëm për të marrë. Të gatshëm. Po ne o jemi ne të qartë. Po
por ndarje tona, qoftë edhe ideologjike, sepse një gjë të mirë që kishte ky panel sot, që mua un pata kënaqësi, ishte që të dashur i dashur publik, kjo është politika e re.